Të ndëruar të pranishëm në këtë xhami, Allahun dhul xhelal e falënderojmë, atë e madhrojmë dhe prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Allahun xhelashanuhu e falënderojmë ashtu siç meriton madhëria e tij të falënderohet. Allahun dhul xhelal e falënderojmë për çdo begati dhe të mirë me të cilat ai vazhdimisht na gëzon dhe na begaton. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka hyjni që meriton të adhurohet me të drejtë përveç Allahu dhul xhelal i cili është një parival dhe pa ortak. Dëshmoj dhe deklaroj se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut me të cilin Allahu subhanahu wa taala e vulosi vargun e pejgamberisë. Salavatet dhe selamet qofshin mbi këtë burr, mbi familjen e tij të pasur dhe të ndershme, mbi shokët e tij fesnik dhe të sinqert dhe mbi gjithë ata që sinqerisht ecin hapat e tyre deri në ditën e kiametit. Jemi duke folur për temën me titull Knaqu me fen islame. Dhe përzgjedhja kësaj teme e treguam në dersin e kaluar ishte për shkak të disa muhabeteve dhe shkrimeve që mundohen neve muslimanëve, sidomos neve shqiptarëve të Maqedonisë, na e fusin kompleksin e vlerës së ulët nga shkaku se na jemi më fetar dhe më musliman se pjesë tjera të popullit tonë. Dhe për të kuptuar të gjithë se njeriu kur është musliman me këtë nuk fiton veç ai, po fiton edhe familja e tij, fiton edhe lagja e tij, fiton edhe qyteti i tij, fiton edhe vendi i tij, fiton edhe i mbar populli i tij. Dhe se njëra prej shkaqeve të dështimeve të popullit ton, qoftë në rrafshin politik apo në atë kombëtar, apo në rrafshin ekonomik, apo në rrafshe tjera ndodh nga shkaku se populli jon është pak fetar. Nga shkaku se populli jon është pak i lidhur me fenë islame edhe pak i zbaton mësimet e fesë islame. Se po të ishim na më të mirë, po të ishim më fetar, po të kishte Islami më shumë vend në zemrë dhe mendje dhe jetën tonë, gjendja jon do të ishte më e mirë. Na nuk do të vuanim prej politikanëve të korruptuar. Ne nuk do të vuanim prej tregtarëve dhe biznesmenëve hilegji. Ne nuk do të vuanim prej intelektualëve që shikojnë interesin e tyre dhe nuk intereson as pak për interesin e popullit të tyre. Ne nuk do të ballafaqoheshim me tri që nuk mësojnë. Nuk do të ballafaqoheshim me tri që devijojnë dhe degenerohen moralisht. Nuk do të ballafaqoheshim me njerëz që e keq përdorin pozitën dhe i keq përdorin situatat e dhëna në dam të popullit tonë. Për shkak të mungesës e islamit, vinë të dukuri negative. Andaj, ti që je fetar, ti që e falë namazin, ti që je krenar me fejnë islame, ti motër e nderuar që je me shami, ti që mundosh me kënash Allahun dhul xhelal madhurime dhe veprime tuja, ti që mundosh me jetu në suaza dhe konizat të fejnë islame, as pak mos u brengos, as pak mos u mërzit, as pak mos u pikloset sepse ti me këtë vepër je duke dhënë një kontribut shumë të madh në favor dhe interes të fesë dhe popullit tanë në përgjithësi. Andaj i përmendëm disa gjëra që i sjellin mirësi dhe knaqësi Islami njerëzit në jetën e tij. Tani vazhdojmë me tjerat që kanë mbetur me lejen dhe ndihmën e Allahut dhul xhelal. Pika e tretë që ka met të përmendet është se feja islame dhe njohja e Allahut dhul xhelal i sjell njeriu të jetë të këndshme në dynjë, jetë të mirë në dynjë, i sjell lumturi dhe gëzim, i sjell kënaqësi. Zotën, nëse ti e ke pasurinë e dynjës, nëse ti ke pallatat më të mira në dynjë, nëse ti ke pushtetin krejt, kjo nuk sjell ti lumturi. Lumturi i cjell ajo që është në zemrën tënde. Ajo që ka vend në zemrën jote për te në te, është besimi në Allahun dhul xhelal. Thot Shejhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu taala në letrën e tij që u çon shokëve prej burgut në Aleksandrinë e Egjiptit. Mes tjerave u përshkruan begatin e madhe që Allahu ja ka dhënë atij edhe pse është në burg. Edhe u thot: fa inna al-ladhata wal-farhata was-surura wa tiba al-waqti wan-na'im
الذي لا يمكن التعبير عنه إنما هو في معرفة الله سبحانه وتعالى وتوحيده والإيمان به. فت دي نسكنات سيا قزيمي قلديمي شاست أكان شمتيتس dhe begatit që na nuk kemi fjalë për mi shprej këto të mira dhe këto emocione dhe këto ndjenja, që ndroj në njohjen e Allahu Dhul Gjelal, në teuhidin e Allahu Dhul Gjelal dhe në besimin në Allahu Dhul Gjelal. Andaj, kush e njeh Allahun me njohje të vërtet, kush beson me monoteizm të vërtet, karshe Allahut, të larguar çdo lloj shirku nga ky besim, dhe kush i beson Allahut me besim të plot, ai njeri jeton i lumtur, jeton i gëzuar, jeton i kënaqur. Po, edhe nëse është në kasollën e tij, e cila është me çerpiç, edhe e cila është e vogël, edhe e cila është e ngushtë, edhe e cila është e vjetër, nëse ka iman në zemrën e tij, ai është i kënaqur, ai është i lumtur, ai është i gëzuar. Guri, druri, betoni, shpia e bukur dhe komode nuk i jep lumturi njeriu nëse ka kufër dhe shirk në atë shtëpi dhe në atë vend. Bile, edhe zhvillimi teknologjik nuk i ban dobi atyre shteteve karshi vendimeve të Allahut Dhul Gjelal. Tani na jemi dëshmitar. E shohim atë që ndodhi në Japoni. Të gjithë na kemi thonë edhe kemi ndëgjuar duke thonë, Japonia shtet i zhvilluar, shtet me zhvillim të madh teknologjik, shtet me zhvillim të madh shkencor, ama kur erdhi vendimi i Allahut, innama amruhu, kur don Allahu me ndodh diçka, idha qada Allahu amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun, kur Allahu e vendos një gjë, i thot bëhu dhe ajo bëhet, dhe ndodhi tërmeti me 8.9 ball tek tërmet i madh. Do thot e levizi krejt ishull e Japonis 2.4 metra për vendit të vetë. Edhe, ku është ashtë teknologjia? Për t'i ndihmua del kryeministri Japonis, dhe kjo që ndodhi me Japonin është hidhërim i Zotit, pa amdo, i dhujtar më shrik, i cili i beson guri dhe drunit përveç Allahot. Mirë po e din se kjo ndodhi ka një signal, ka një porosi, që duhet ne kuptu barë njerëzimin në përgjithësi, se kjo nuk ndodhë rastësisht, nuk ndodhë pa efekte. Thot ai, vetë si i dhujtarë, si më shrik, kjo ka mundësi me qenë hidhërim i Zotit. Edhe kjo është e vërtet pa dyshim, po edhe dështon nënën tjetër, ajo që shumë njerëz i habiten masaj, mas pasurisë dhe dynjasë dhe zhvillimi shkencorë në dynjo. Dhe mendojnë se ato kanë për t'i mbrojt njerëzit nga caktimi dhe vendimi Allahut. E pastaj, nisë panikët e muslimant a thu valë qka të bëhet nëse përhapet rezatimi atomik. Galen nëse kemi pse ndodhi aty tërmeti edhe njëra prej centraleve për prodhimin e rrymës atomike, për prodhimin e rrymës nga, do thot në mënyrën e përbërjes atomike, nuk e kemi gale se ata shkatrohen edhe vdesi, për kemi gale që ka me ndodhë me neve, a thu valë rezatimi ka me mri dhe të na. Ne i themi muslimanve dhe botës barë mos u mërzitni dhe mos u brengosni, se s'ka me ndodhë kiameti, se ka halo vakt për me ndodhë kiameti. Halo shumë shenja dvoglat kiameti s'ka ndodhë, e mos flasim për të mëdhojat, për atë mos u mërzit se s'ka adhë kiameti. Mos u tutë, se i rokë panika dhe musliman të lisht, që kanë munges të imanit dhe besimit në Allahun Dhul Gjelal, i ka panika u bo kiameti, erdhë rezatimi, si kina me jetu na. Jo, mos e ke gale se kur Allahu Dhul Gjelal nuk e ka caktu me ndodhë kiameti, nuk ndodhë. Edhe nëse ndodhin kësi loj kriza shumë të mdha, që nuk është krize vogël, është krize madhe, mire, po mos e ke gale se nuk ka ardhë momenti me ndodhë kiameti, se ka dhe shumë pun me ndodhë për para asaj. Kjo është një e dyta. Për besimtarin, i cili beson në Allahu Dhul Gjelal dhe ka të mbushur zemrën me njohje të Allahu dhe besim në te, nuk ka problem edhe nëse ndodhë. Nuk ka problem edhe nëse ndodhë, pse? Se kalon nga një dynja kalimtare me mangësit e veta që i ka, në një botë pa fund me të mirat e pa shembujta që i ka. Andesh ka mërzitet njëri ju. Nuk mërzitet nëse ai kalon nga kjo dynja në ahiret, si kur se kena me pa pasaj në një pikë tjetër për pikave të kësaj teme dhe të kësaj ligjerate.
Andaj, pastaj thot Ibn Tejmija rahimullahu ta'ala, besimi në Allahun, njësimi i ti, dhe njohja Allahu Dhul Gjelal, i aqelin besimtarit të vërtetet e mëdha imanore dhe njohet e të mëdha kuranore. Andaj, besimi është piknise që të ndihmon për ta kuptu edhe fenë më mirë. Thot, ashtu si që kanë thonë disa ulema më herët, le ka të kuntu fi ahwalin e kulu fia, kanë përjetu momente dhe qase që kanë thonë, in kana ahlu l-gjenneti fi hadhi l-hal, innahum le fi ishin tajibin, me kanë se banorët e gjenetit jetën këtë jetë të kanëshme dhe këtë knatësish për të nore, janë duke jetu një jetë shumë të kanëshme dhe shumë të mirë. Andaj, besimtari me njohin e Allahu Dhul Gjelal, edhe madhnimin e Allahu Dhul Gjelal, edhe nënshtrimi ka shi Allahu Dhul Gjelal, edhe përshkrimin e Allahu si që ka përshkujt e vetën e ti, i kryon një jetë të kanëshme dhe të mirë shpirtnore që nuk paguhet më asnjë send dhe që nuk blehet më asnjë send. Dhe këta ulema kanë thonë nëse gjenetit e kanë këtë shijim, atër me të vërtet janë duke jetu një jetë të kanëshme dhe një jetë të mirë. Ose ka thonë tjetri për ulemave të parë, inna u letemurru al-kalbi e u katun jerku su fiha taraban u lejse fi dunja në imun jushbihu në imun akhira illa në imun imani u al-marife. Thot ka momente që zemra jeme mdridhet prej knatësisë e imanit, mdridhet, rëqethet zemra ime prej knatësisë e imanit, dhe thot nëse në dynja kjo knatësi është aq e madhe sa që nuk i ngjan asnjë knatësi përveç knatësisë së besimit në Allahun dhe njohjes së Allahut Dhul Gjelal. Andaj thot Ibn Tejmija, për këtë shkak pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thoshte Bilalit, arihna bis salati ja Bilal, thire e zanin të rahatohemi në namaz o Bilal, pse knatësin më të madhe e përjeton të në namaz. Knatësin më të madhe e përjeton të duke falë namazin. Atëherë kur thonë të Allahu Akbar, e shion të zemra dhe shpirti ti një knatësi dhe rati, të cilën nuk e kishte në asnjë moment tjetër përveç të momentit të namazit. Edhe nuk thoshte, thire e zonin o Bilal të falim namazin e të rahatohemi prej namazit. Kështu na kemi shpesh raste. Rinë të rinë kafe, në qajtore, edhe thire e zonin, ajde të të falim ma shpet e të hekim një gajle. E të hekim një përgjësi. Jo, namazi është përgjësi dhe detyrë dhe obligim. Mire po, nuk falet namazi për të hek gajlen, për të hek gajle si përgjësi dhe obligim, për falet namazi për të knash në te. Ande për nga meri sallallahu aleyhi wasallam ka thonë, wa ju i let kurra të ajni fi salat, më shbëk natsia ma e madhe në namaz. Ande namaz e ka shiu knatsin ma të madhe, e ka shiu rahatin ma të madhe, e ka shiu pacen ma të madhe, e ka shiu e lidhjen ma të fort ma Allahun Dhul Gjelal. Sepse namazi edhe pse është obligim i rëndë dhe vështirë, për të cilën Allahu ka thonë, wa innaha la kabiratun illa alal khashi'in, se namazi është obligimi i madh përveç për ata që janë khashi', janë të përulur për Allahun. Ai bot i mvarun prej namazit, edhe kur i mungon namazi, edhe kur largohet nga namazi, ai me padurim, me nxitim kthehet namaz edhe pushon dhe kënaqet namaz. Dhe alhamdulillah kemi shumë raste të djemve të ri që ka fillu të fali namazin që në kohë të hershme, e kemi pa se kur u ka vënu namazin edhe s'ka mujt me fali në kohë, e ka marrë të këbir dhe ka thonë Allahu Ekber, e shef se veç filloj të qetsohet dhe të pushon, duke madhnu dhe fal, duke madhnu Allahun dhe duke fal namazin. Sot, njerëzit knaqen me gjërat e dunjos, knaqen duke mbledh pasuri, knaqen duke grumblu dunjon, knaqen duke ndëgju muzik, knaqen me argëtime dhe dëfrimet e dunjos, e kanë lënë pas dore adhurimin e Allahut Dhul Gjelal. Tregojnë për ulemat e mëhershëm dhe muslimant e parë, për tyre ka qenë Mensuri, i cili 40 vetë ka agjëru ditën dhe ka falë namazinate. Edhe vazhdimisht, kur falë të namazinate qanë të shumë, sa që nona e vetë në sabaj dhe ka o birë, qatë shumë për e munon vetën tonë, a thuvall dhe ki vrati kana,
A ki bo qash gabim të madh që një gjithë natën po kana. E i thejke gjari nanës e vetë, i thejke nuk e din se qëfar gjuna i ka bo shpirtjem, nuk e din se qëfar ka vra shpirtjem. Dhe më thonë, e kishte gale për gjuna të vogla që i ka bo, edhe gjithë natën qante dhe, dhe më thonë, e për ullëte dhe në shmën të vetën e ti, ka shimadhis dhe begative të Allahut Dhul Gjelal. Qa shumë ka qaj sa që në fund ju ka dopsu shikimi edhe u ka vërtnue për të qatërin nga friga Allahu subhanahu wa ta'ala. Ishte njëri mensuri i dhanë pas ibadetit edhe shpesh natën qojë në terasën e shtëpis, falte namaz, e fmit e këshis dhe mahalës, thëshin qka është të bon ki dru atine, qka bon ki dru në atë shtëpi. Dhe më qatë shumë rinë kom gjatë me nëshin fmija se është dru. E kur vdiq, mensuri, thëshin fmija, o babë, ku me qaj dru që dilke natën për mi kulm të shtëpis në atë terasën asë shtëpije. Dhe më ishte cilësi e pandarë e tyre, adhurimi dhe namazi për Allahun Dhul Gjelal. Ishin të dhënë pas ibadeteve, ishin të dhënë pas namazit, sepse ajo u shkakton të knasi të madhe besimtarve në namaz. Thot Ahmed ibn Asim el-Antakiju, u hibbu en la e mute hatta a'rife maulaja. Thot kam dëshirë mësë me marë shpitin Allahu Dhul Gjelal pa e njoftë zotin tem. U lejse ma'rifet u al-ikraru bihi, e njohja e Allahut nuk është veç konfirmimi se aj egziston, ولكن المعرفة التي إذا عرفته استحييت منه për njohje e vërtet e Allahut është kur ta njoh atë të mbjerë marrë prej ti. Wallahi kjo fjalë është një fjalë shumë e rëndë për të gjithë ne me të ardhmë marrë prej Allahut subhanahu wa taala. Pa kur e njeh Allahun si duhet vjen marrë prej ti. Çka do të më thon kjo fjalë? Do më thon që ti nuk e bën asnjë hap pa e ditë se Allahu shikon. Pe e ditë se Allahun më këqyr, andaj të vjen marë për ti që kime bo. Kur me ndonë me thonë gabim, të vjen marë për Allahun dhe nuk thot gabim. Kur donë me shiku gabim, të vjen marë për Allahun dhe nuk shikon gabim. Kur donë me prek me dorë, të vjen marë për Allahun dhe nuk prek gabim. Kur donë me bo një pun, të vjen marë për Allahun dhe nuk e bën gabim. Andaj mundohesh të gjithë jetën tane, me të ardhë mare prej Allahut dhe mësë mi bo vepa që i dhënë dhe nuk është razi me të Allahu Dhul Gjelal. Po ta kishin muslimant me vete këtë dhe dije, do të largoheshin për shumë gjënave të këshia e pastaj do të shionin knatësin e madhe duke qenë robë të vërtet të Allahu subhanahu wa ta'ala. Thot Allahu Dhul Gjelal duke përshkuajtur besimtart e mirë edhe duke përshkuajtur munafikt që kanë që ndin pesh në adhurime, u vinë rënd adhurime, thot innal munafiqina yukhadi'un Allah wa huwa khadi'uhum. Munafiqët mundohen ta mashtrojnë Allahun e Allahu i mashtron ata. Si i mashtron Allahu munafiqët? Për shembull thot ata mendojnë se pa dinë edhe iman mujnë me marr pushtet, edhe Allahu jep pushtet. Pa din edhe iman mujnë me bo pasuni edhe Allahu jep pasuni. Ata mendojnë se edhe i talin edhe i përqeshen musliman dhe i dhejnë ju me fejë këshiku këni mirë sa poshtë. Na pa fejë këshiku këna mirë sa naltë. Edhe ata mendojnë se me ketë mashtrejnë Allahun dhe i mashtrejnë besimtartë. E në realitet kjo është mashtrimi tyre se ata e marin pushtetin ama se fitojnë kënaqësin, e para. E dyta, e marin pushtetin po që i pushtet bëhet sebeb i nënshmimit të tyre në dunja, para se mi nënshmu Allahun ahiret. Sikur se ndodhi me Mubarekun edhe me Bin Aliun, dhe sikur se ka me ndodhi me këtë Gaddafin edhe me tjerë si ata që janë. S'kan ku me shku. Kanë mund nënshmu në dunja para se mund nënshmu ahiret. Ata mendojshin se u kënaqën, bënë miliarda, kanë pushtet e vrasin ka të dojnë, e burgosin ka të dojnë, e lirojnë ka të dojnë ata. Mirë po, që ka ndodhi u nënshmu në ata në dunjohë, para se mu nënshmu në këtë. Allahu i mashtronte, se u jep të pushtet edhe u jep të pasuria, ata me nëshin se me ketë janë të fitue. Mirë po, janë nuk zgati shumë edhe u ardhë nënshmimi në dunjohë. Andaj kjo është mashtrimi Allahot për ta. U i dha kamu i lës salati, kamu kusala, edhe kur qoheshin me falë namazin, qoheshin me përtesë dhe dëmbeli. Shikoni, cilësi e munafikut është kur qohet me falë namazin me përtesë. Për muslimani duhet me uqu me vullnet dhe energji,
për me madhnu Allahun Zotin e gjithësis. Ju raunën nas, edhe ketë e bëjnë për me i pa njerëzit, jo me i pa Allahu Dhul Gjelal. Nuk i bëjnë sinqerisht, për i bëjnë për sy e faqe, i bëjnë shkele shko, veç se të shifet se ata e nuk i bëjnë një punë të mirë. Wala jethkruna Allah illa kalila, dhe ata shumë pak e përmendin Allahun Dhul Gjelal. Pastaj vazhdojnë ajeti tjetër dhe thotë, mudheb dhe bin, ata kanë me të mes, nuk din ka me shku, a me shku në djath ka ta qanë të mirë, a me shku në të majt ka ta qanë që, la ilaha ula, wa la ilaha ha ula, nuk janë asë me këta të djathit, e asë me këta të majtit, wa man yudhlilillahu, falen të gjdelehu se bila, se atë që e devion Allahu, se atë që e largon Allahu nga rrugë e ti, s'ka kush ja gjenë ati i rrugën e drejt. Andaj njohja Allahut, të sjellë knatësi, të sjellë lumturi, të sjellë gëzim në shpirtin dhe zemrën tonë që nuk mund ta fitosh atë pa adhurim dhe pa njohje të Allahut Dhul Gjelal. E katërta, knatësi që e kanë muslimant me fejnë islamë dhe se kanë të tjerët, është namazi i natës, është vetmimi i besimtarit me Allahut Dhul Gjelal. Ate ku njëzit flenë, ate ku njëzit zhyten në gjunahe, ate kur njerëzit miren me punë të kota, ti i len ata dhe qosh me falë dy rekate për Allahun Dhul Gjelal. Andaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka mësuar musliman dhe u ka thonë, ja jo nas, at'imu ta'am, wa afshu salam, wa sallu bi lejli, wa nasu qiyam, wa nasu niyam, të të khullu gjennet e rabbikum bi salam. O ju njerës, jep një ushim të varfëve, për apë në selamin dhe falni namaz natë kur të tjerë të flen, keni me hi në gjennet, në gjennetin e Allahut me pashë dhe me selam, insha Allah. Andaj namazi i natës kur të tjerë të flen, është një dëshmi plus e dashuris që ki për Allahun Dhul Gjelal, e knatësis që ki me ibadet e kërshi Allahut Dhul Gjelal. Fatkesish zemra tona knaqen, natën duke shiku në i film, apo duke shiku në i ndeshet, apo duke bën e muhabet të kotë, të rralten ata që u knaqet zemra natën duke i falë dy rekate për Allahun Dhul Gjelal. Kanë thonë ulemat e selefit, ahlu lejli fi lejlihim, e ledhu min ahli lehwi fi lehwihim. Ibadegjit e parë, muslimant e parë, janë knaqë me namazin e natës ma shumë, se sa që knaqet njerëzit me punë dhe argëtime dhe dëfrimet e dunjasë. Dhe thot, dikush për selefit ka thonë, walau le lejlu, ma ahbeptu l'bika e fit dunja, mës me paskon nata, as kisha pas qef me me dunja. Pse? Se kënasin që e kam shiu në namazin e natës, ka dhonë ymit dhe vullnet me vazhdu jetin edhe gjatë ditës. Ama problemet e dunjas, problemet e ditës, problemet e familjes, problemet e riskut, problemet e shumëta, kryejnë stres edhe shtresim të gabimeve dhe problemeve dhe të vështirësive. Ama namazi natës është largim i stresit, largim i shtresimit të brengave dhe mërzive dhe kënaqësit të shpirtit. Andaj, kanë thonë ulemat e selefit, ma beqje min ledhati dunja illa thelath, veç tre gjana janë kënaqësi e dunjas, kënaqësi në dunja. E para, ka thonë, qiyamul lejl, namazi natës, e dyta, liqaul ikhwan, takimi vëllezërve, i shokve, i dashamirve dhe jaranave, dhe e treta, wa salatul gjemaatin namazin me gjemaat. Wallah po, kur të shkon gjami me falë namazin me gjemaat, të mushët zemra me iman, shumë ma shumë se kur e falë namazin vetë. Knatësien që e përritën në shpitin tanë, kur e falë namazin gjami me gjemaat, është shumë ma madhe se kur e falë namazin vetë. E para, e dyta, kur të kosh me shok, me dashamir, me jarana, që e kanë zemrën e pastër, mendjen e pastër, që e të dojmë sinqerisht, nuk ka prapavi në dashurin që, ki, që kanë dajteja, po kinë dajtyra, muabeti është i kanëshëm, takimi është i lezetshëm, muabeti është i qetë, edhe normalisht shpirti jëtë në gjallët edhe zemra jote freskohet. Edhe ato takime janë të paharume, janë takime që kur nuk i arën shpirti dhe mendje besimtarit. Edhe normalisht namazi natës, si ku se thamë, vetmim me Allahun, Dhul Gjelal, mundohesh që ti nështrohesh, ta madhnosh dhe ti përulesh Allahut fuqiplot. Andaj, disa për sahabeve
kanë qajt në pragu në vdekes, e i kanë thonë, pse po qanë, bol pun të mira ki bon, ka thonë, vallahi, la e pki ala dunjakum, ka thonë, vallahi, nuk po qajt për këtë dunjan që për dargona për esajt, nuk po qajt pëse për ndana për jush, për qajt pëse, olakin e pki ala thuli dhama il hevajgjër, wa qiyami lejali shqeta i tawile, për qaj dit e gjata të nzeta të agjërimit dhe net e gjata të ftohta të dimrit. Shikoni, i qaj dit e gjata të nzeta të agjërimit, ku agjërësha dhe u knafësha. Neve shka themi, vaj për ne, për në vjen Ramazoni ka vera, kuku për ne, kush ka me quderi në fund. Edhe vjet, në Ramazoni në kalum, a nuk fillun shumë njerëzi para se me fillu Ramazoni me kukat, me thonë si kina me ka përsi, edhe pse babalart e ton, edhe gjyshrit e ton, e kanë kalu Ramazan, e disa Ramazan e gjatë verës në korik, edhe kanë punu e në fush, e kanë kor, e kjo nuk i ka bo dam as pak atyve. Ama ata kanë pas iman, ata kanë pas një gjanë që se kemi na, andaj se sot neve na bot e ronë gjë i badet, pse na mungon imani. Pra çka ky ashab ka qajt, jo pse është largu prej shtëpis, e pasuris, e familjes, e shokve, për ka qajt pse është largu për ditës se gjatë të nëzit të agjërimit, dhe natës se gjatë të dimrit dhe të ftoft të namazit të natës. Andaj, janë momente shumë interesante që du të kemi parasysh, e të knaqim me to se i kemi në posedim, se nesër vjen funi, e përfundon ymri, e kalojmë nga dunjoja, atër do të kemi dëshirë, e do të themi irgjion, këthe prap t'i fali dy rekjat e namaz, këthe prap t'i jap një dinar sadaka, këthe prap t'i agjërim një ditë Ramazan, agjërim, ama atër ka me qenë vonë. Gjithashtu, tregohet se Ebu Suleiman e Darani ju thot, lëvle lë qiyamu lejlë, ma ahbëtu lë biqa e fit dunja, wa ma uhibbu të dunja li gërsil e zhjar, wa la li kërji lë enhar, wa inna ma uhibbu ha li sajami lë havajgjiri wa qiyami lë lejl. Thot, mësë me pasko namazin nata, s'kisha me dash me vazhdu jetën dunja, dhe thot se du dunjan për me mjell pëm, apo me fitu dinar, për e du dunjan për shkak ditve të nzehtë të agjerimit dhe netve të gjata të namazit të natës. Për kjo është qëtësia dhe lumëturia që asjel besimtarit adhurimi Allahut dhe vetëmimi me te gjatë namazit të natës. Pra, kanë qenë sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ashtu si kusht i kanë përshkuajtur ulemat, fursanun nahar, wa kawamun lejl, gjatë natës kanë netë në namaz, e gjatë ditës kanë qenë kalorës në gjihad, pra janë mundue që me vazhdu adhurim me adhurim, dhe kur më smunal nga adhurimi dhe madhnimi Allahut dhul gjelal. Gjithashtu, pika e pest, ulemat kanë thonë se kënaqësia që ja sjell islami besimtarit është ndjekja e Kur'anit dhe sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra kemi udhërrëfyes në jetë, kemi hartë rrugë, kemi argumente bindese, pra nuk kemi si të tjerët që zdin ka mu këthy, zdin ku mu mështet, zdin si më orientu. Muslimani e ka Kur'anin e Allahut Dhul Gjelal, e ka fjalën e ti, subhanahu wa ta'ala, dhe e ka sunetin e pejgamberit të dashmit të ti, pejgamberit ton Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam. Thotë Allahu në Kur'an, Femen të bia hudale, fela i dhillu wa la jeshka, a i që ndjek u dhëzimin tim, a i nuk devion dhe nuk vun, nuk devion dhe nuk vun, ndjekje e Kur'anit, ndjekje e sunetit, qënë në rrugën e drejt, edhe të sjell lumëturi dhe knaci dhe i largon brengat dhe vështirësi dhe të lashët. Thot Abdullah ibn Abasi radiallahu anhuma, la e dhullu fi dunja, nuk humbë rrugën dunja, wa la jesh ka fi dunja kable l'akhira, dhe nuk vun dunja para se me vujt në akhirat, dhe nuk vun asë dunja, asë në akhirat. Kur fletë Allahu se nuk vun, kjo nuk do me thonë se namazi nuk është i rënd, e agjërimi nuk është i rënd, e haqi nuk është i rënd, jo ata i sjedhin lodhje dhe vështisi njeriut, mire po, krejt këto janë të pavërejtu në akarshi,
knaci së madhe që e përjeton besimtari në këtë lodhje. E keni po, shkon haxhia 80 vjet, 70 vjet në haxh. Edhe haxhi është adhurim që ka mundim fizik, ama kur kthehet prej haxhit e pyesin xhamati, familja u lodhë, thotë vetë se jam kënaqur, nuk jam lodh. Ai fizikisht nuk ka lodh. Ai fizikisht ka përjetuar mundim. Mirë po mundimi i ti fizik dhe lodhja fizike janë kur zhën kashi knasisë madhe shpirtnore që ka fitu. Andaj, knasin e madhe që e fiton besimtari me adhurimet e tia, i alargojnë të gjitha lodhjet dhe raskapitet. Edhe kjo është dallimi i madh mes një muslimani që bën ibadet edhe që lodhët në dynjo me punt e ibadetit dhe punt e dynjos, edhe ati tjeti që s'ka ibadet kashi Allahu dhe. A i veç lodhët edhe shkon lodhja e ti t'ju bo ma e madhe edhe normalisht pas të lodhët edhe nuk mundet me bo kuni fartë mire. Mirë po besimtarin, besimtarit Allahu ja forcon trupin ma adhurime që i ban kërshia Allahut. Andë të regohet për njënin për ibadetgjive të selefit i cili i kishte bo 90 vjetë edhe lëviske dhe gjallronte dhe punonte si me koniri e i thëshin ma ka dal, mos u lodhë se i ki bo 90 vjetë. Pse për lodhësh? I thëjke që këto gjymtyrë që mi ka dhënë Allahu i ka mërujt në rini nga gjunahi e sot mirun Allahu nga dopsia dhe pafuqia. Ande kush argjon energji në rini për ibadet, dorën e ti për punë të mira, komën e ti për punë të mira, syjnë e ti për punë të mira, veshën e ti për punë të mira, gojën e ti për fjalë të mira, trupin e ti për punë të mira, Allahu ka më harrit atin në pleshni. Andaj pleshët e muslimanve janë më rezistent ndaj lodhjes edhe raskapitjes sesa pleshët e jo muslimanve. Plaku musliman ka elan dhe energji më të madhe se plaku jo musliman. Pse? Se kjo është vërtetim i asaj që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithin që ka thonë Ibn Abbasit ihfazillahi yahfazuk. Ruja Allahun me trujt Allahu ti. Andaj ulemat kanë thonë se kuptimi këtij hadithi i ka dy kuptime. E para, kush e ruan Allahun, Allahu ja ruan atij fen, dinin, imanin. Edhe normalisht nuk ka gjë më të rëndësishme në jetë se Allahu me të ruaj dinin edhe imanin edhe besimin. Dhe e dyta, kanë thonë se Allahu ja ruan trupin, ja ruan dorën, ja ruan kamën, ja ruan veshin, ja ruan synin. Pse? Se të gjitha fatkeci që në ndodhin e për tyrjen edhe së mundjet në ndodhin për shkak të gjunahave tona e kur në ruemi për gjunahave Allahu në erun trupin ton për së mundjeve. Thotë Allahu në Kur'an wa ma asabekum min musibetin febi ma kesebet e idikum wa jafu an këthir. Gjë fatkeci që ju ndodh për shkak të asaj që keni fitu me dorën tuaj edhe shumë gjëra Allahu va falë. Andaj edhe së mundja edhe pleqëria edhe dobësia edhe aksidentet, edhe shumë gjëra që ndodhin në jetë, në ndodhin për shkak të asaj që kena fitu me dorën tonë, për shkak të gjunahave tona, dhe normalisht se, kur na ruhemi prej gjunahave, i qëjmë vend urnat Allahu dhe largohemi për ndalesave të ti, Allahu e runë shëndetin e trupit tonë. Dhe për këtë shkak, Ebu Ejub El Ansariu, radiallahu anhu, i kishte mbi 80 vjetë, kur u nis ushtria islame prej Medinës më ardhë drejt Konstantinopolit asaj kohë, Istanbulit të kësaj kohë. I thanë djemë të vetë, o babë, ku për shkanë? Ti e plakë, s'munë është me nejtë në kali, rruga është e gjatë, e mundishme, e lodhshme. Tha, une kam shëndet të mjaftueshëm për me hip kalit, edhe nuk kam dëshirë me unarë për punëve të mira. E nëse Allah e ka shkujt me dhonë imrin në këtë udhtim, le të ndodhë ajo që ka caktuar Allahu te gjallë. Edhe udhtoi Ebu Ejub El Ansariu prej Medinës deri në Istanbul, që i ka më shumë se 2500-3000 kilometra. I ka më shumë se 3000 kilometra. Para mund të thotë me esti me kerr 3000 kilometra lodhësh, raskapitesh. Ebu Ejub El Ansariu ka udhtuar me kale apo me deve. Edhe ka ardhur derisa ka caktuar Allahu Dhul Jelal me dhon shpirtin duke prit për mushiru Istanbuli, Konstantinopoli asaj kohe pran kalas dhe fortifikatës e Istanbulit. Dhe kush shkon së Istanbul e shef se vori e Ebu Ejub El Ansariu është jashta mureve të Istanbulit të vjetër që kanë qenë në atë kohë. Mirë po, imani dhe punët e mira i dhanë guzim dhe i dhanë vullnet
dhe i dhan energji me vazhdu në punt e mira dhe me dhon Allahut amanetin duke qenë pe atyre që kanë marë pjesë në betej për hirtë Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe gjithashtu prej gjërave që u jep imani knasi besimtarve, u jep jetën e këndshme shpirtnore, zemrë e tyre është e qetë dhe e lumtur, përveç se trupin që e kanë të fort, e kanë edhe zemrën me vullnet të qelikt, ata vazhdimisht kanë dëshirë me bo punë të mira, edhe nuk mërziten prej punëve të mira, edhe në pragun e vdekjes. Andaj, kur i erdhi momenti me dhonë shpirtin Bilalit radiallahu anhu, i erdhë gruja të kryt edhe për e qanë, dhe për thotë, wa kerba, për brengën dhe mërzin e madhe që më ka ardhë në shtëpi, po më largohet buri për shpis, po jep amanetin. Kër e niti Bilali, radiallahu anhu, këtë fjarë, tha, wa kurba, tha, unë e tha, po e kërkoj afërsin, tha, e kërkoj afërsin e kujt, afërsin e burave të mirë, tha, gaden, elkal e hibbe, Muhammeden wa hizbe, tha, nesër kam i taku të dashmit e mi, Muhammedin dhe shokt e ti. Andaj ishte në pragun e vdekjes, po imani në zemrën e ti e bënit të knaqt, bile bile mallëngjues, e kishte marrë malli me pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Nuk e kishte gale se po vdes, nuk mërzite se po vdes, nuk pikllohej se po vdes, nuk brengosej se po vdes, por ai gëzohej pse me vdekjen, me daljen nga dunja, shkon në ahiret e atje takohet me ata që i don me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e tij. Andaj këtë knaci ja jep besimtarit besimin në Allahun dhe Gjelal. Ashtu si kurse ka këtë regu për nga meri sallallahu alaihi wasallam se besimtarit me besimin e vetë shion ambëlsi, knatësi, të cilë nuk e ka tjetëri përveç besimtarit. Andaj, hadithet e për nga meri sallallahu alaihi wasallam ka ardhë për shembull në hadithin që transmeton Amr ibn Saadi nga Abbas i biri i Abdul Mutalibit, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thon dha qata'am al-iman man radiya billahi rabba wa bil islam dina wa bi muhammedin sallallahu alaihi wasallam rasula, ka shiu shijen e imanit, knasin e imanit, ai qe esh i knaqur qe Allahun ta ket zot, islamin ta ket fe dhe muhammedin sallallahu alaihi wasallam ta ket pejgamber sa veten. Ne transmetimin tjetër ka ardh se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, thelathun men kunne fihi wajada halawat el iman, kush i ka tre gjana, e ka gjetë me tokë në ambëlsin e imanit. Edhe ka thonë, el imanu men kanë Allahu wa rasulu wa habbe i lehi mimma si vahuma, që ta dënë Allahun dhe pengamerin ma shumë se gjdo gjë. E dyta, wa juhibbe el mar'a la juhibbuhu illa lillah, të do njeriu për asgjë tjetër vetëm se për Allah. Dhe treta, an yakraha an yaude fi al-kufri ba'da an anqadhahu Allahu minhu kama yakraha an yughdha fi an-nar, dhe të uren të kthehet në kufër pasi që ka shpëtuar Allahu prej kufrit, ashtu sikurse uren me gjujt dikush atë në zjarr. Pra kush i ka këto tre gjëra ka me shiju amërsinë e imanit. Të don Allahun dhe pejgamberin më shumë se çdo gjë. Ta donë njeriun për asë një interes tjetër, vetëm se për Allah, dhe të uren të kthejet në kufër pasi ka shpëtu Allahu, ashtu si kurse uren dikush me gjytë në gjehenem. Dhe hadithi tretë, thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam, men ahabbe lillah, wa abgadha lillah, wa ata lillah, wa mena lillah, faqat istekmel el iman, a që donë diken për Allah, dhe uren tjetën për Allah, i jep njerit për Allah, dhe andar tjetit për Allah, ai njeri e ka plotësu imanin e ti. Ande njeriu me këto komponente e shion knatësin e imanit, e shion ambërsin e imanit, që thënë ulemat se njeriu me këtë besim shion një shije e cila është e amër në zemër në ti, si kurse ambërsia e mjaltës. Për këtë shkak ulemat kanë thonë se njeriu me këtë knatësit e imanit që e shion i bën të let i badetet,
dhe është i gatshëm me eduruar çdo mundim për hir të Allahut Dhul Xhelal. Yahya ibn Muadhi thot: "Hakikatul hubbi fillah an la yazida bil birr wa la yanqus bil jafa." Ku ta dojmë dikën për një më, sinqerisht dhe pastër. Këtë dashuri nuk na shton e mira, as nuk na pakson e keqja. Do të thonë, kur dikush e don Allahun për një më, pa kurrë far interesi, të mira që ja qen Allahu nuk ja shtojnë këtë dashuni. Edhe qia që i vinë nuk ja pakson këtë dashuni. Andaj dashunia ndaj Allahut e pastër është për begatit e tia të shumëta dhe të panumërta e që na e vazhdimisht, edhe përshka këtë kuptimit të jetës që na vjen përshka këtë imanit që e kemi. Kjo është një. E dyta, kure duhet pas të diken tjetër për Allah, jo për interes, nëse ai ne shton të mirat, kjo nuk ne shton dashurin dhe ti, por e kemi dashurin standarde për te. Dhe nëse ai largohet për neve ose në haron, kjo nuk e pakson dashurin tonë për te. Nëse ka ndonjë angazhim apo do një punë, pse? Se dashuria e pastër dhe sinqert nuk shtohet me të mirat që na i bën ai tjetri, as nuk paksohet me mangësitë e të mirave që na jep ai tjetri. Se jeta jonë e gjithë duhet të jetë për Allahun dhe me Allahun dhe në rrugën e Allahut. Se çdo gjë që bëhet jashtë kësaj, ajo është pa vlerë, është e kotë dhe shkon me shkumjen e interesit apo qëllimit të dunjos që ka. Për këtë shkak, amërësia e imanit që e gjenë besimtari në adhurimin dhe Allahut ja bën të lejtë të gjitha punët. Andaj për këtë shkak edhe sahabët kur nuk janë lodhë prej punëve të mira për dalim për neve që pak punë me bo më njëherë lodhemi dhe mërzitemi. Dhe e shtata e fundit përsonte, jetë e kashme dhe mirë na vjen nëse na e mbushim zemrën tonë me iman dhe punë të mira jetën tonë. Për nëse na e mbushim zemrën tonë me iman dhe jetën tonë me punë të mira, atëherë jetojmë jetë kanshme dhe të mirë në dynjë dhe fitojmë shpërbimin e madh në ahiret. Thot Allahu në Kur'an: "Men amila salihan min dhakrin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba." Kushdo që bën vepra të mira, qoftë mashkull apo femër dhe është besimtar, ka për tjetu jetë e kanshme në dynjë, ole në zjendëhum e gjërahum bi ahsen i makianu e amelun, dhe ata do t'i shpërblejmë me shpërblime më të mëdhaja se sa punët e tyre që i kanë bënë në dynjë. Andaj, të gjithë besimtartë, pa dallim gjinia, a janë meshkuj, a janë femra, kanë me fitu shpërblimin për Allahot me jetë e kanshme në dynjë, para se me fitu shpërblimin e madhë në ahiret, nëse besojnë Allahun dhe bëjnë punë të mira. Andaj shpeshere shumë gra me punë e mira që i bëjnë i ka përcenë shumë bura që janë me emën vetëm bura, dhe shumë bura me punë e liga që i bëjnë binë në nivelin e shumë grave të mira të ndershme me dinin dhe imanin që kanë. Andaj Allahu në Kur'an në sjellë shembullin e gruas e mirë e cila jeton në pushtetin e burit më të keq dhe thot: "Dharaballahu mathalan lilladhina amanu." Allahu ka sjell një shembull për besimtarët. Imra'at fir'aun, gruan e faraonit, idh qalet, kur tha: "Rabbi ibni li indaka baytan fil janna." O Allah, më ndërto mua një shtëpi në xhenet. "Wa najjini min fir'aun." E më shpëton nga faraoni u ameli dhe nga puna e tij. "Wa najjini min al qawmi adh-dhalimin." Dhe më shpëton nga populli zullumqar. Ishte gruaja besimtare, gruja e pabesimtarit matë madhë të në tokës faraonit. Mirë për e luti Allahun me a kompenzu këtë rysni dhe presion që e përjeton të ndynjo me shpi në gjenet dhe shpëtim nga zullum qartë në dynjo. Pas e thot: "Ua mërje me bënët e Imran." E keni shembul edhe mërjemen e bijen e Imranit, e leti ahsanet fargjeha, e cila ishte endershme, fa në fakh në fihi min ruhina, e na jadham Isën a.s. wa sadaqat bi kelimati rabbiha, dhe i besoj fjalëve të Zotit të vetë, wa kutubihi, edhe librave të shpallur nga Zoti, wa kanet min el kanitin, edhe ishte pe atyre që i bëjnë shumë ibadet Allahu Dhul Xhelal. Pra, këto gra, që ishin femra, ishin të dofta, me imanin dhe punët e mira i kaluan shumë bura, që me punët e tyre të liga,
binë në nivelin e grave. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam më tregon se nuk bën dobi fuqia e as madhësia e trupit para Allahu dhul xhelal, nëse s'kin në zemrën tonë iman, edhe në jetën tonë punë, jetën tonë punë të mira. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, innahu la yati ar-rajul al-azim as-samin يوم القيامة لا يزن عند الله جناح البعوضة. Do të vjen ditën e kiametit njëri i madh e i trash, e s'ka me pas pesh asa një mushkojnë. Andaj lexoni ajetin kuranor ku Allahu thot fala nuqimu lahum yawm al-qiyamati wazna, adet ata te Allahu s'kan me pas as pesh të madhe, por kan me pas një pesh shumë të vogël. Andaj besimtari me punët e veta ngritet dhe krenohet, jo me sojnë dhe gjinin e ti, si kurse e kanë zanat disa njerës, pse janë meshkujt lavdrohen para grave, pse janë të mdhej me pushtet lavdrohen para tjerve, jo. As pesha, as pushteti, as gjinia nuk bëjnë dobi, nëse ti nuk e kitë mushur jetën me punët e mira. Andaj, tregohet në historinë e muslimanve, një njeri e kishte pas një rob nesh, edhe për shkak të nevojës e kishte shitë, e kishin blejt do njerës të tjerë, edhe para Ramazanit ata po fillojnë po bohen gati për Ramazan. E i tha, qka po bohen i kjo robnesh? Tha, po bohemi gati për Ramazan. Tha, ju a vesh në Ramazan a gjeron, ja. Tha, kam qenë robnesh të pronari i parë, që ai gjithë jetën e kishtë Ramazan, edhe gjithë natën e kishtë namaz, e s'kam mundësi unë me ju të ju, me jetu më të ju, e kërkoj mu këthi prapë të pronari vetë, sepse aty gjithë natën e kalonshin në namaz, edhe gjithë ditën e kaloshin në agjurim. Andaj, për këtë shkak, Imam Shafiu rahimullahu ta'ala e ka thur një poezi, ku mes tjerave ka thon, naibu zemanena, wal aibu fina, wa mali zemanina aibun siwana, e shajm kohën, e faj është ioni, e koha s'ka faj tjetër vesh neve. Wa kad nehgju zemane bë gajri gjurmin, na e shajm kohën pa krim që ka bon, walo nata ka zemanu bina hegjana, e me fol koha shumë krime tona në i qetë në drit. Fë dunjana e të sannu vë të raj, në shkoj dunjene duke ushtir para tjerve, o nahnu bihi nuk hadju me njerana, edhe mundohemi t'i mashtojmë ata që nashohin, o lej se dhejbu, jakull lahme dhejbin, ujku, mishin e ujkut nuk e han, o jakullu ba'du na ba'dën ajana, e na një tjetën jemi duke hangër, duke na pa të tjerët në përgjithsi. Andaj, halli i besimtarve sot i ngjan njeriu që lip këshill dhe udhëzim dhe nuk gjen, ose rasti i fukaras i cili lip ndihmë dhe nuk e gjen. Tregohet një tregim, tha një fukara shkon po treket derd e shtëpive të njerëzve për me e ndihmue, mirë po nuk gjeti, kërkan e i ra derës, a ishte koprac, kishte pasuri por ishte koprac, i ra derës dy tre herë nuk u qel dera, e kur nuk u qel dera ki tha ejnë e ledhine ju uthiruna ala enfusim vëllë u kanët bim khasasa, ta ku janë ata që japin për parësit tjerve edhe pse kanë nevoj për to. Ky kopraci që ishte me në shtëpije kër e ndëgjoj këtë thirje tha dhehebu ma ledhine la jesullu në nase ilhafa, tha shkun ata njerës me ata që nuk kërkojnë për njerëzve për emrojnë derin e tjura. Pra si të qoftë, jeta e kanëshme dhe mirë dhe knasia me këtë din dhe me të mirët e kësaj feje është e madhe dhe e shumët, ato janë pa numër dhe pa kufi, por janë në shpirtin tanë edhe janë në jetën tanë të përdiqme dhe janë në veprimet e tuja që i bënë kërshë Allahut dhe kërshë besimtarve. Andaj, knaqëm me këtë feje dhe me këtë din, kapu për këtë feje dhe për këtë din, mësoj regullët e kësaj feje dhe këtë dini, të jetosh i lumë të ndunjo dhe të fitosh përblimin e madhë në ahiret. Ato janë edhe shumë me numër ma shumë se këto që kemi përmend, mirë po mendoj se këto janë disa prej atyre veprimeve dhe rezultateve dhe fryteve që i sjell besimi në Allahun edhe që i sjell zbatimi urnave të Allahut, pra çkak larg komplekseve dhe larg do më thonë ndjenjes se ti je i ult kur e ke dinin me veti, si kur se ka thonë Allahu wala tehinu wala tahzanu wa antum al-a'launa in kuntum mu'minin, mos u mërzitni dhe mos u likështoni se ju jeni më të lartë nëse jeni besimtar. Besimtari me dinin dhe imanin e tij është i lartë, edhe të mirat që ja sjellin janë të shumta në dynjë,
para se me na i sjell në ahiret. Lusim Allahun dhul gjelal në bëm për atyre që knashen vazhdimish me këtë din, e mësojnë këtë fe, e njohin Allahun dhul gjelal dhe knashen me zbatimin e regulave dhe mësimet të kësaj feje dhe nuk futen në komplekse dhe ndjenjët e inferioritetit të cial musliman, se fundi fundit kontributi jon për këtë din, për këtë vend, për këtë popull është shumë më i madh kur jemi musliman sa pa din edhe pa iman. Elusim Allahun na e fkhair dhe bereqet dunja dhe nahiret, na udhëzon të rritë dhe treja tona. Elusim Allahun na bën krenar dhe të burur me këtë fe. Elusim Allahun dhul gjelal na shpërblen me shpërblimet e tija të mira në dunja dhe nahiret. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu ala muhammedin, wa akhir davana anil hamdulillahi rabbil alamin.